Është miratuar në Këshillin Bashkiak të Korçës plani përmirësimit të shërbimit të arsimit parashkollor në Bashkinë e Korçës për periudhën 2024-2026. Ky plan synon një zhvillim të qëndrueshëm dhe cilësor për strukturat e arsimit parashkollor, duke përfshirë këtu përmirësimin e infrastrukturës së kopshteve, zhvillimin e burimeve njerëzore dhe krijimin e një database efektive për menaxhimin e strukturave të arsimit parashkollor. Plani ka në brendësi të tij edhe zhvillimin e një sërë aktiviteteve, duke përfshirë bashkëpunimin me prindrit dhe komunitetin. Janë objektivat kryesore të planit, që përfshin rritjen e regjistrimeve në kopësht. Është fuqizimi strukturave të kopshteve, në këto struktura bëjnë pjesë bordet e prindërve të ngritura pranë kopshteve. Plani ka objektiva të përgjithshëm për rritjen e identifikimit të fëmijëve me aftësi të kufizuara dhe për trajtimin e tyre. Duhet ta pranojmë dhe është fatkeqësi për shoqërinë tonë që numri i fëmijëve me aftësi të kufizuara, dhe sidomos me spektrin e autizmit, është rritur. Prandaj dhe ky plan e ka fokusuar vëmendjen tek identifikimi dhe trajnimi i këtyre fëmijëve, por edhe i mësueseve që merren me trajtimin e këtyre fëmijëve. Të tjera pikat rendit të ditës që kanë marrë miratimin e këshilltarve kanë qenë ndihma ekonomike, miratimi një granti për përfshirjen sociale për ndryshim, miratimi i kontributit financiar të Bashkisë Korçë për rikonstruksionin e shkollës Sevasti Qiriazi, si dhe tavanet përgatitore të shpenzimeve të programit buxhetor afatmesëm 2025-2027 në nivel programi.